edhe ka krisht luft aty edhe në mytë në mytë, etiket, dhe këtë e mas mëve edhe nusët e në mytë. Disa kilometra larg qytetit të Ferizajt, ndodhet njëri nga fshatrat më të thellë malor. Bëhet fjalë për fshatin Pleshin, i cili është i pasur me komplekse të bukura malore, atraktive dhe me natyrë magjepsëse. Por ajo se çfarë bën të veçantë të padëgjuar më parë, janë emërtimet e zonave bazuar në histori të vërteta. Njëra nga historitë e ndodhura në këtë fshat është ajo e varreve të Krushçeve. Recep Hoxha, banori këtij fshati, ka rëfyer se si në ditën e dasmës janë vrarë Krushçit ndërmjet vete, por edhe nuset. Si mas nina që shkimi një për plezve ta onë, thonë se që to janë vërët e Krushçit, gjithë në mytë Krushçit. Dy par Krushçit, një par të shku, një par të onë. Edhe në zatit në ullë, jaj të që ma onë, jaj që shkimi nina, se në shkimi asë. Edhe ka krisht luft aty dhe në mytë në mytë, e tiket, dhe këtë e mas më edhe nuset e në mytë. Bash që to o konën ai guri mas, ta shak, shak, farsaj, ka posaj, a konë ai bajraktar, ma i shakon, që ka pri, dosë mas, a konë i nusë, nuk e di, që atje ka pos dy ore, konë zidune. Ai rëfen se si kam par pjeset të trupit të tyre. Kërë rafshu me bagerë, atëherë e në gjithë dhe flukt, flukt 6-7 satin të edhejt gota, flukt grave, dhamë, njërit. Dhamë komplet, sigur e konë njëri. Sigurisht se ai këtë histori e konsideron të dhimbshme. Por sa pëtem një budat e kia, ka më mytë me dhe, përshka më mytë. Që ja u dhenurë, ja martesën e ati edhe, edhe e sigur njëri, mirë po. Ta shku me ditë me mentaliteti ati e shpi që konë. Sa da shumë ma mira, qysh. Si cilë ja uranë martesën, ja uranë fejesën, shakatën, zatetën, në rëvën, zigorët në me vejti. Pasi Recep Hoxha banon shumë afer asaj zone, a i thot se komuna ka intervenuar në atë pjesë dhe është menduar një projekt. Projekti është komuna të është me vazhdu një murë pja të ytë, të i pështë dhe tretëvarit të ilmë që shimë tëllët, për komësur me ecë. A që kjo këmë bërë parkim për kjerët, kërë bërë të vërimi këto dishka, më bërë parkim këmë bërë. Ndryshe kjo fshat paraqet një thesar të pasur të trashëgimis kulturore, të periudhave të ndryshme historike dhe ka një popullsi të dendur.